Në doganën e Kakavies në këto ditë të pashkëve vazhdon lëvizja në të dy anët e kufirit me Greqinë. Mëngjesi i kësaj të shtune ka qenë i qetë dhe pa radhë të gjata pritjeje, ndërsa qytetarët vijojnë të udhëtojnë drejt Shqipërisë për të kaluar festat pranë familjarëve të tyre, por edhe në drejtim të shtetit grek për të shkuar pranë të afërmve dhe familjarëve të cilët nuk kanë mundur që të kthehen për shkak të punës. Procesi i kalimit kufitar po vijon normalisht me procedura të përshpejtuara nga autoritetet për të shmangur vonesat. Do shkojmë për të festuar Pashkët. Keni shumë që prisin në radhë? Jo, sa po erdhën. Mendoni se do kaloni shpejt? Shumë shpejt besoj. Keni shumë që prisin në radhë? Jo, ja. Sa erdhëm ja. S'ka shumë. Si duket situata? Mendoni se do kaloni shpejt? Shumë. Mendojmë që bëjmë? Mendojmë që do kalojmë mirë. Do shkojmë në Athinë për të festuar Pashkët. Keni shumë që prisin në radhë? Jo. Mendoj se do kaloj shpejt, nuk shikoj shumë trafik. Çdo gjë në rregull. Sipas të dhënave, gjatë 24 orëve të fundit, shërbimet e policisë në Kakavie kanë përpunuar 12.436 shtetas në hyrje dalje, nga të cilët 8.194 në hyrje dhe 4.242 në dalje. Gjithashtu i lartë është edhe numri automjeteve që lëvizin në kufi, ku gjatë 24 orëve të fundit kanë lëvizur 3.667 mjete në hyrje dalje, nga të cilët 2.594 në hyrje dhe 1.073 në dalje.